Ndoqëm kështu profilin e zonjës Zarife dhe tash jemi këthy në studio që me vazhdu rjedhën e programit me një mysafire shumë të ëmbël. Nuk do shumë fjallë për prezentem, talenti suaj flet shumë, do të me një talent të jashtëzakon shumë muzikë, ndoqë është vetëm 4 vjeqas. Zamëra për prezentu është i vetë, apo ne të regojnë që shëk jamërën? Aleja, po? Mi gjithashtu kjo është Aleja Gashe. Edhe i ka bo, sa vjet i ki Aleja? 4. Kure ke pa ziklindjen? I ke bo tash vonë 4, apo? Kure ke pa ziklindjen? Një skoj edhe më kërë në shoqet e klasë. Me shoqet e klasë se ke fesua? Po. Edhe që shke kalu? Një kam kalu. A ke unë kërë shumë torta? Po, të atër dhe me macën me minin e kom... Me macën me minin, me Tomi Gjerën e ke pasan? Po, dhe kanarë dhe ato. Kanarë të shoqët shpetet e, a ku? A keni festu në kopsht ta në shpetet e? Kopsht. Në kopsht. Do me thonë... Jo, ato të lodrat. Të lodrat. Edhe aje, kënojtë shumë? Po, me macën me minin e kom pas. Edhe t'ka pëlqy shumë, edhe mbëltira dhe ditlindja. A je gëzu që i ke bua 4 vjetë? Po, po, ose një... Më kona atë dhe diglige ka kam pru shoqet e klasës dhurata. Kam bu befasia, e? Qka t'kam pru dhurata? Ka kam pru papuqe lojna krejt. Shnolla, tjera sane krejt, a? Okej, edhe te, a i kita është krejt në shpe, a i kinë dhonë krejt, apo? Po, i kam në shpe. Në shpe, krejt. Sot ku ke vesh si princesh, Aleja? Po, edhe një fesan pëmbe, e kam me besht. Me besht, ta manë si princeshën? Kush, cila princeshe ka fustanin e pëmbe? Princesha tjetër. Princesha tjetër, e te e vesh si kjo tjetëra, princesh me fustanin e verda? Kusht ka besh sot kështoj? Nane. Nane? Aleja, te... Edhe flok nane ti ka kapan? Yes, mi ka kapan të zëmimi, mi ka bo dredha. Dredha? E ty qështë pëllqenë ma shumë? Flok krejt të lëshuta e dredha? Dredha. Dredha, shumë mirë po të rrim flok dredha. A ke pritu sot marrë një intervjist, Aleja? Po. Ke pritua? E pësa? Na shumë i nga gëzu që ka arte. Dhe vetë. Apo të pëllqam vetja është fëdukë është në kamera tja, të ajite? Po. Shumë e mira, si princesh. Aleja, te edhe kënojnë, apo? Je këngëtare, me profesion, apo? Po, këngën e re këmë bo. E ke bo këngën e re, apo nga të regon për këngën e re? Po. Hajde, ti e ke kushtu shoqën. Këzuar, di klinge, me një qëtë të tjera, me shoqete mija, me një që pan vira, sa dërsh dit gëzimi, dhe për në festuar, sa shumë durata, nuk kam të mbaruar. Bravo, Aleja, atë kanë duar trukit krejtë, shtu kure ka një këngën. Po. Qatë kanë thonë? E thënë Aleja, isha la i vë një qënë. Një qënë vjatë. A ki qafë ti mi bu një qënë vjatë? Qa ki mu bu kur të rritë është Aleja te, Aleja ma e madha? Doktoresh. Doktoresh. E këngëtare, a ki mu marrë me muzikën? Po, mama kanë qëshu muzikën atë në ditlindja. Ta kanë qëshu muzikën në ditlindja. Që të kanë këntojnë të kanë qëshu edhe në ditlindja? Zamër, a te lojnë fustuanin vesh drejtë? Qashtu se te për mirë, por rënë si princeshi të u dogë veç ashtu. A Trina pa prejkë fustuanin. A ne? Hajde, të regom që që kanë shu muzika në ditlindja? E kanë shu dhe... E nuk kërë muzika shumë bukra dhe... Dhe me mëse me mi... Me mëse në e mi, o në ukuna dhe... A është kjo edhe një pjesë e kanë gësë të ndajnë? A të e po edhe një klip të ndajnë? Që të më që të dhja, që shësë... Shoqët e tua, e? Po. A i dënë shumë shoqët? Po. Këtu pas ki dojnë në këpësht me lujtë, a? Po që që të me mutërën të me që që... Apo me mutërën të me? Po, që ajme ka që rejla, apo? Po. A i dënë shumë mutërën, ti ke kushtu kange dhe mutërët, a? Po dhe...
që më treme kjo që më vish me mene shëgjët e mija që do kësirë më shumë pjota do kjesë sa shumë për njënë me motrën a lejate a ki me marrë gjithë motrën në përkipet e tua? Ju me më gjdo kohë në këqe bën a ki me marrë dhe motrën? Që të marrë me flutrë e kom po fëtyrën kërsa ka po fëtyrën me flutër? A jeti ta që kujna të ndiklingja që është pa torta e këmë pas? Torta shumë të madhe pas ke pas, Alia. Pësës nga ke rujtë edhe neve do torta? Se fes. Ske do, nuk nga ke njofta, atër s'na ke pas shoqen. A bja njerën tjetër tortet e? Për ditlingjen tjetër? Po, të tësh e këmë hek tortet. E ke hek, s'ka më torte, u argju. E ke kry ditlingjen, s'ka torte kur s'ka ditlingja, e? Po, e ku marrë së të shpit. Okej, ani mirë. Ma mirë që ke marrë shpit me motrën. Dhe ne me mesen, i kena hungë lulla tërë, keme me lulla i kumpas, të madhe kumpas. Të madhe me dekoro u konkret me lulla? Po. Edhe ty të pas ka pëlqyë? Me ngjyrë, lulla me ngjyrë aja jenë. Cila ngjyrë të pëlqen ma shumë ty, Alea? Pembe. Pembe. Kredit princesh, a vi ju pëlqen ngjyra pembe? A po? Po. Po? A këqyrë shumë firma të vizatu, Alea, te? Po, atë të delina, ka marrë marrë atë të delina. E pëse? Se vet. Ka... E këtë nuk e mërë. Nuk pëtë vjen këtu marra. Se atë të delina përë e vogël. Je konë ma e vogël, ke pas 3 vjetë. A po? Po, ku i ku pas 3 dhe më kënë e vogël dhe ku tash ku i kam 4 së kam e marra. Po, dhe tash i bu ma e madhe dhe ke bu kënë ka lojtë, ti ke bu ma shumë përvoja, po? Po. A po më tregojnë, a këshyri filmat zatu më pyta dhe ma herët, Alea. Cila është princesha jote që e dënë mas shumëte? Diana. Diana. Pse të pëlqen Diana? Dhe Diana është këngëtare. Edhe Diana është këngëtare. Okej. Ti, a ki më bëtë si Diana kur të rritësh? Po. A ki më bëtë dhe nëjë këngë tjetër, Alea tash, se i ke bëtë dy këngë, a po? Po... E ke bo një për motrën? Po dhe... Edhe atë dhe... E këm pas... Ato... E këm pas... Ato që është një këm titër, po... E këm shi. E ke fshi. Alea, po më kalëzën të mu, kur ja ke njësë me kënu mas pare, sa vjetë i ke pas? E tri i këm pas. Tri vjetë. Po dhe të tërshë i këm bu kater. Edhe këm kry kënge në edhe këm anisht me për tortën vetë dhe më pa nani se këm prejdo me nani në mëmëse me nini edhe që dhe edhe këm kry t'i kënge në më shumë shpër këm flekte këm përshu edhe më kry të më bu e madhe je bu e madhe a kënon dikur tjetër në familje si t'i Alea? Jo, vetëm une. Veç ti e këngëtarja shpica? Po. E, mame, qëka të thëtë mame ma shumë kur dëgjën duk nu? Nane. Shkryet krejt. Shkryet krejt? A shkryen krejt kur dëgjën ty duk ndu? Po. Qëka të thonë? Je si rësh, Alea, apo? Po. Alea, në kohën e lirë, qëka të pëlqen ma shumë e bu? Kur nuk i kapsht për shambull, ose s'ki me këndu? A ki qaf me lujt me motrën, a me pa televizion? Jo, me motrën shkaj një lujt në sëte, me ja pëllojnë atë krejtë. Që ka që shumë e dënë ti motrën, e? Po. Okej. Edhe u këni një që ke klasës, u këne kje që u përlo. Me kënë u përlo ajo? Me një motër. Edhe a i ke thonë ti që duhet me dasht motërën, nuk bënë me u përlo. Po dhe, po një shu që klasë e ka pësë emrin Amelia.
Ava u kune klosu dhe ava u kune bukra po, po si po ki ka po që si në sandole. Si ka po atë situat. Ki e ma e bukur. Po dhe edhe edhe mu më të rëni i më dha ati ndrujë sa është eme. E pëse të ka pëllqy emri sa i ty e? Po. Po jo të emri shumë të mirë e kia Lea. Po dhe. Po dhe. Alea, a të pëlqen ai këngëtare? A e dëgjon ai këngëtare kështu të famshme? Që është më e madhe se ti? Po, ai ajo, ajo në një shoqë tjetër e ka pas emrin Klea. Klea, edhe ty të pëlqen Klea Huta? Po, dhe kena lujtë, kena lujtë mosa, kena lujtë qëna, kena lujtë beba, mama, qërtë. Alea, a po përshëndesim shikues për fund, çka po ju thu shikuesve? Faleminderit që na keni ndjek. A më i dëgju këngët tua na krejt? Po. Hajt, tregon atë. Ku më gjet këngët tua? E kam bua atë. A të lërgjëm i në kënë të lujna, që të i kam bua dhe i kam bua që të dhe i kam pas turtën. E ku mësë me mësë me mini, ja ku më gëdore. A ki më ardhë prapë të në ajle jate? Kur të bënë këngën tjetër? Po, ku më bëhë foto atë. E dhe na këna me të bëhë foto që tash. Alea për fond, a për puthë muamin prej kamerës, hajte për shëndajte, gajnë të shtuna po, edhe për qafë prej kamerës. Po besoj për flutrën, kjo ka qenë një përshëndetje shumë e ëmbël. Alea, faleminderit shumë që ke ardhur në sot. Edhe un po të përshëndes, me shpresën që kena më u pa prap. Kur të bën këngën tjetër, më ardha vetë në studio, a ne? Okej? Po nesër ku këngën tjetër kam e bë. Nesër? A ne tani ti vjen tani më ndin, atë tani ne kena emisionin. A ne? Po nesër Sara ka marrë këtë nesër. Sara? Jo Sara, po Sara. Okej. Dhe në kiki kena me po në kamerë dhe ka barë dhe atë të ajo tjetra. Të ajo tjetra, okej. Ani s'ka lidhe, ku do që vjen kanal 10, mirë që vjen, na e presi me këna siso shoqe jo tja, kështu që ma cek i shoqe të na këna me prit te për mirë. Po të po shoqe kap. Alia, falemderit shumë që kjo ardhë.